Projekt ligj për një ndryshim dhe shtesë në ligjin numër 7895 datë 27/5/95, Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë ndryshuar, zonja Xhixho. Nuk është projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 7895 datë 27/1/1995, Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë ndryshuar, zonja Ina Zhupa. Atëherë këtu mbyllet debati për çështjet e sotme, meqense relatori apo keni dëshirë të flisni prapë, zonja? Po, zonja Felaj. Vetë qëndrimi që ju jeni duke mbajtur në këtë sallë ju vën në kontradikt të plot me atë çfarë i thoni publikut. Ju keni thënë kaq herë që ne kemi bërë nisma dhe nismat nuk i diskuton majoranca, ndërkohë që të tre këto nisma majoranca i ka diskutuar një për një, kur janë shtyrë se s'keni qënë ju në për komisione, edhe sot në sallë, edhe njerë, nuk e merë një mundimin të shisi këto nisma. E di pse? Sepse nisma tuaja janë thjesht për të shërbyrë politikës e një një vetëm, Sali Berishës, dhe ju po shkoni si dele qore mbas njëri u të vetëm. Të rëzohen kryetare të treja nisma. Kalojmë në procesin e votimit. Referuar nenit 58, votimi do të bëhet me kartona dhe me ngritjen e dorës. Hapet votimi për prezencën. Hapet votimi për prezencën. 75 deputet, vazhdojmë me votimin e akteve.